shpricojnë fort lart në qiellin blu. Vërtet? Seriozisht? Pra po këndon? Po, seriozisht. Kënga më ndihmon të qetësohem. Mbase për mirë ta provosh. Unë nuk këndoj dhe nuk qetësohem. Unë kështu jam gatuar dhe më pëlqen kjo. Më pëlqen edhe pak qetësi në fakt. Përshëndetje erësi, erdha të flas me ty më mirë. Kemi, ja. Një begim u afrua nga ta, në gjumë u shpash dhe më lartë pa fjarë. Një begim që më mbeti gjatë në mendje dhe vazhdo në ndërë, brenda ti. Qetësi.